Mos. Ah, pas na krya. E fundit ishte. Se kam edhe një. Jo, s'kam. A muj me i borxh? Po nesër ke me më thonë pse. Ja, llogarit ma nesër borxhin me stanin. Ja, du të. Ja, do të. Ja, do të. Ja, do të. S'po shumë borxh. Problemu bo dhe më shumë borxh tash se s'pi kthejnë gjinja. Hu! 1000 euro në shmema. Nuk e bona me vetëdije. Ti ma ktheve ftyrën o vlla, po më provokon na dec. Si ma provokoj? Rrej që anej, kështu që anej, e bile si më ka të shoh. Po jo. Si provokacija. A duke? Dushe, po dushe, borxh, borxh, borxh. Jo, jo, të lutem, pasha të zotin, lutem, pasha a, zotin di. nesti kthej, nesti kthej, o, që, o shkruaj aty në letër që. Po, please, a du se se jena Live.